Sa po ka përfunduar ndeshja shumë dramatike në mes Vllaznisë U17 dhe Apoloninë U17, fitore ekipit të Kuqe Blu në sekondat e fundit me golin e Filipit. Urime profesor Lika. Faleminderit. Ishte një ndeshje të ndërtetën që shumë letër duket e lehtë, duke parë nditjen, por është atë qellom në fushë nuk ishte ashtu. Faleminderit, nuk e kisha menduar se po shkojmë deri në minutën e fundit me rezultat barabartë, por gjithsesi kjo është futbolli. Na doli jashtë parashikimeve shumë gjëra te kjo ndeshje, për të qenë sinqer. Por gjithsesi duhet më gëzuar te fitoria dhe më rregullua ata problemet që kena pas. Pas golit e zakonshëm tashmë Kubazi, goli i parë ka ardhur dhe goli i dytë shumë emocionues, se për jetuar në të gjithë të panishmit, pa një mbyllje shumë festive. Nuk është që e raporta ndërëtje në boja 8 apo 9 neshi që na i fitojmë të minutet e fundit, edhe këshu në shakasi për i thamë qunave që s'pa kena një neshi me ndajtë qetë në stëllë, por gjithësi kja diçka për pozitive, sepse të rëgën karakterin që kanë ata djemë, të rëgën që kanë i përgatitje shumë lartë fizike, se nuk është rësi me fitu 9 neshi minutat fundit apo në pjesë 2. I knaqën përgjësish me skuadrën? Po, a diskutim që jam i knaqën, dhe i dhe por gjithsesi un kam i tip që gjithmonë kërkoj me marr diçka më tepër nga ekipi. Edhe për një atë jena në punë për çdo ditë, duke munduar mi rregullu ta gjem me përmirësuar cilësitë e tyre që nesër mas nesër me kanë gati edhe për 19-ën edhe për ekipin. Si zakonisht drejtuesit më të artik duket Vllaznia vazhdon të jenë të pranishin duke ndjekur ndeshjet e tuaja por edhe ekipit U19. Sot ishte presidenti Xhaferi por edhe drejtori i akademisë Alban Hasani. Syt janë hedhur nga ekipet e moshave. Kjo diçka shumë pozitive. Presidenti edhe drejtori nuk kanë ndeshja por që vinë, ata po thuajse për zëndeshën shkodër janë prezant. Edhe kjo diçka një motiv më shumë që duhet të përdorë djem, domethënë nëse ata shikojnë që janë synin e vjen presidenti mi po për zëndeshën, ata duhet të japin gjithë secilin një mosh më tepër. Se jo për pretenduar edhe për nesër për 19 edhe për ekipin. Me këtë fitore skuadra U17 e Vllaznisë vazhdon të kërësoj renditjen. Aty jena, në fakt, të uta ka një neshe mangut, vend parë, vend dytë, por gjithsesi, të shi me këtë mësësa jave, është përgjismimi i pikve që i bëhet, edhe bëhet faza tretë, gjithsesi është një lloj formule që ka për të na futë gjithë dhe nga, por gjithsesi kena kriju pak diferencë, por mënyra që përgjismohen piket, e bën që edhe vendi tretë në katët, dhe me tani hinë edhe jërë në luftë për titullin kampion. Më thënë vërtimisht se Vllaznia U17 që nën dy trofet, jeni dhe finalistë të kupës, do t'i fitoj Vllaznia këton? Të shi për një atë jena të punu më për të ditë, por qëllimi kërësor është që këta djemë me mësu me lujtë drejtë futbolit, pas në dhe pa diskutim që nuk mundë me mshete, si unë apo gjithë kushete që është pjesë e ekipit tonë, ka dëshirë me fitu kampionatin edhe kupën. Lika, falemderit dhe sukses. Falemderit dhe ju, falemderit.